E shikues të dashur, mbasi jemi rikthyer me përgjigjet e qytetarëve, si çdo herë jemi me pjesën me musafirët që i kemi. Sot i kemi dy musafire speciale. Përndryshe po që janë në shtëpinë e tyre, po më kanë dëruar edhe mund të jenë pjesë me intervistë me mu për të shpalosur pak edhe nga jeta tyre, përndryshe se si që njeni jo. Me mua sot është Saranda dhe Agnesa. Si jeni? Mirë, faleminderit. Tregomni qysh e kaloni vikendin, një nan edhe një vajz? Faleminderit mas pari për ftesën. Vikendin zakonisht na e dim, si kolektiv që neve na shkon me xhirime. Sot pak diellën e ke prishti atë rahatinë e diellës, po zakonisht këtu ne jemi xhirimet e serialit. Edhe normal që i kemi dhe angazhimet tona, pak që të vikend për presim me shiju, pak qëtësi edhe më knoqë me familjarë, për ndryshë, sikur krejtë. Sikur krejtë. Agnes, për ty që shonë e djelja dhe për ty, sepse që shonë një dhe pashtë në gjirime dhe te. Faleminderit edhe njerë për ftesën. Me thonë drejtën, djelën të flaj shumë. Edhe kur qonë amintimu mamit në isen me punë shpis, me lojnë në shtëpin gati për javën, se zakon e gjatë javës me angazhime tjera nuk më bjenë fërt me kënë shpe, edhe po më dhimët mami Miljali, unë krejtë punë të vetë. Edhe kësoj here, unë e ta prisha pa kërani në mami. Ska lidhe, për këtër, ma falë. Apo e fshirë shdo më në tonë, si zakon e qika ta krejtë shpinë kështë. Krejtë shpinë pindi maj mami. Të regohëmë, sërë, në setin e parë, kur ke fillu me gjirime, kur e ke po Agnesën, që a ke me ndu? Agnesa është një qikë këgjëllë zonjore, është e hareshme, edhe fakt është ma ereja e grupit, e mojnë pak si kur atë bebe. Se astret. Të na thojnë fëmija ma i vogër sugari shpis. Sugari. Edhe kështu që Agnesën e kena sugarin e ekipës, po, për ndryshe, Agnesa më kalon shumë për shtypjet mirë që në ditën e parë. Agnes, për ty, Sara, në ditën e parë? A, ditën e parë. Unë kje kukun ma herët, ja ka një zgjirimit edhe unë jëmë shku ma vonë edhe kur shkova më dëkë shumë friendly. Ashtë të kuj e dashuria, ne i knajke na folë me njerë si më njofë që ku me ditë sa ku. Edhe me njerë janë njësëm, a e veshëm qëto, a e veshëm këto, kje kishë për dhe teshat tre, ata shumë qërë se atje e dyqysh një nëse me konë mami, se qatë këm, a e këm mirë qëta, a e këm mirë qëta, a bëj qështa, a bëj qështa. E kene gjithë një komunikim për mirë prej fillimit. Po, prej fillimit. Po, veç të do shta me cek që rolin e momës e ka Sania. Po. Na nuk dollëm set, pa dollë një herë para Sanias, në rem. Me pyt, a jem gjithë shka në regullë. Për ndryshe, nuk dollëm në set. Ja, pa na jep miratimin të edja Sanin, një herë na nuk dollëm. Nuk shuni aty u shkollëve të pushtë. Jo, jo, jo. Ska shonësët nëllë. Këtë që tu. Të regom një, pritoni mi mësu tekstët, keni tekstët shumë dërlikume se ju karo, ndëherë me shku në gjere pa mësu tekstën heq. Tekstët zakonisht ka rast që më ndodhë na ik, na i pjesë, në ashta që nuk mund është për momentin me mësu, po zakonisht nga kushkojmë edhe atje në gjerim, para se me dalë në set, bashkëpunojmë, ushtrojmë bashkë edhe ma nuk kemë problem. Agnes, ty, atë ka ndodhë pak ma e rejë. Ja, ma, one, veç kër nga i dërgoj një herë e këqyri, a jem këtë jove dhe a jem qik, a jem nusë që ka me bo. Dhe ka të shkojnë ma retë, unë shkoj zakonisht ma ogjën te, ma e kotë printume, e ma reledzoj një herë qa që ishte e këmë, dhe ma ta njëse këmë problem. Kër të shkojnë atje, e bojnë anë një mblej dhe kush me këmë këmë e konë në skin, edhe ju shtrojnë a bashkë si monolog, si dialog, edhe së është problem. Cili u kanë roli që të ka përqy gjatë krejtë këtyne epizodat të regimeve populore që i e kanë? I kam një 3-4 favorite ashtë, Besa dhe me thonë e para që ka dolla jo gjithë është dashuri e parë me ato asë nuk rason këtë tjerat. Zakonisht rolet kër jam ma qikë ose dykon ku e kam, one pik më të mirë të aktrimit e këm me kajtë, më janë shumë shpejt me kajtë edhe e njëja është, e sako një shkur këm qasë role ku këm e shfaqë në gjeshëmërin të me, e këm kështë ma favorite edhe me që ato i bëj kështë të tamën ma me ndjenja. E këto tjerat i bëj pa probleme dhe ato shumë mirë se ta shkretja këna mordorën, po që ato të vajtimit e këm kështë ma specialisht. Ma për qefi. Sarë, për ty cilat kanë qenë rolet që i ke pas ma me qef? Edhe nësë si Agnesa, epizodën e parë, dëmëdhonë, serinë e parë,
jem kanë, e kum pas rolin e një serbe, që e pështon një fëmi shqiptarit, edhe ajo më kam ejtë, edhe kum bosh shumë me qef, edhe e kam gjithmonë kujtis, po tash së fundi është edhe rolin e mësusës për 78 mars. Që ke bo ti skenarin, apo jo? Edhe sa të ka morë ku, pse tërdi dia, që shumë inspiruve për këtë skenar? Paj, zakonisht, une shkruj shumë. Edhe në tonë kohën që më delë pak ku shkruj. Po nuk është që kom shkru skenare, po për momentin ishë, une e kom pas një shak, me të regu drejten, nuk anë e ka pas në gjashme pak historin, edhe tani i përshtata dhe do gjona tjera edhe shkruva, po jo, nuk u merë shumë kohën, që se du me bo një skenar, ose e kryj mrena 2-3 ore, ose e ljo dhe mo nuk muj. Po gjatë ditës, në që se më kujtu o diçka, në mramje, e qesë në flejtë. E qesë në flejtë, krejtë. Gjatë javës, apo harrëni me dollë për rullit, apo rëni në rëllë, tani? Prej qëtunës dilën, tonë, do më dhëdej qëtunën në rëllë për rëni. Ka njëherë burin për nga të rëllë për thiri, Abdullah, Minasimit. Jo, jo, hajgare, po bëj, jo, nuk më ka ndodhë me nejtë. Ka në i rast që e imitoj vetën, që shem ka në rëllë, po jo, jo, nuk më ka ndodhë. Agnes, ty, të ka rostis të njerë? Zakonisht të tregimet jam ma onë në qëshem edhe njëtë në rolle nuk kam ashtu, a me rolle në rritës të emisionit tjetër ka një rëzo vetën të folë si rrita. Me qenë se përmenë rritën gjatë këtyne ditve, që a ke bo, që a në kanë planet e tua? Momentalisht, ja kom fillu edhe një punës tre, po e është fundit sezonale nuk është diqka, edhe të tregimet edhe të rritë, ata është jena të provu edhe atje të bëtë diska tre, kena dhe ide tjera, cilat nështë aja fillojnë asë shpejti, të këshirën tash. A i të folë për punën për regjistrimin e popullësis? Po. A jena mirë me numër? Nuk i di halë, shumë fillime, po unë e po menoj që kena mu dëshpëru pak. Qysh po të prej si njerës, të kanë lënë për shtypje të mirë, apo na i kupton pak butën e i vegazitore që i nanë shpe njerës dhe? Jo, përgjësi valojnë shumë mirë, ku jem shku, jem konë shumë qëshnu, shumë krejtë mo ke koha bajramet, krejtë u qitë baklava, torte, ashtu, ja përgjësha o, mo nëse ka mu trash, a mo në përgjësi krejtë mirë, kur për jenë dhëtë vjetër, gjithë me tjep, diqka ju dhe që ropa, jenë i qëkulloti, diqka gjithë me tjep me vete. Qësh punirës? Mirë, a mo pakë si kleqë, ma ashtu, jo, falim dire, jo, jo, veç mere se shumë i mirë, po në aknoqë dhe na i bone që të pyqje ka laj, se po duhet pak do pyqje aty në vëmja u thonë ma në gjuën populore, se pe kam pak ma të shtirë për me i kuptu, a më kështëm përgjësi krej që ato shpia që atë lagjen që jemë në jënë konë shumë mirë. A të pot njojnë që ja aktore? A pot libim foto? Po, po, gjithë, gjithë, a jetë e filmat, a në këna jo, po, bre, po, një jam, a shëqyrë që në i rabë. Te bëjnë një fëtë që jam të regoj fëmive, se të kanë qefë shumë. Zonë, tash edhe ti ke fillu me diqka tre, që shpo të hecë, puna, sa po kiko? Pa i mirë, Albert, ka fillu ka pak, është edhe vesh fillimi, tash të shumë që shpo hecë, po për momentin jam mirë. Për momentin mirë? Mirë. Ko pak ma e ngarkume, ta shte se nuk po thamë se jem konë shambull në punë edhe këtu e kumë lëndi shka keqe e mirë me atje, po ta shte pe kom një koordinim pak ma të lejtë, se po jem ma ofër fëmive, më gjithë shka. Vikendin e ki pushëm edhe prej pjesës biznesit ta? Po, vikendin po, kështë ta shte, ndo se ajo është pjesë, ajo është punë me termine, edhe ditë lindjet që janë edhe djelëv, janë edhe qëtunëv, mundodhë që ka najtërmen në qëtunë djelëv, po mundodhë në milion që atë javës, po. Tregom një para një 3-4 vjetë, ose 5, para se me fillu me tregime. Kini me ndu në herë më bua aktore, ose ko më bua aktore në të ardhë më nësarë? Nuk e ku menu kërë, Albert. E vetëmja punë në shta që kësha mujtës e profesion, me thonë që kësha bu, është këngtare dhe aktore. Pse? Pse di, zoni nuk e kam heq për këngtore. Për aktore, jo. Për aktore u ardhë shumë pa plan, ku marë pjesë me një farë projekti, që asë se kumë pas idin që kam e marë pjesë atë, po ja dola mirë dhe... A të ka thonë dhe kush maherë që je për aktore, ose ki pak stil për aktore, ose diçka që ti ke thonë, jo bre... Pa i për moderatore ma shumë kanë thonë është ta, se biles, më thëjshin moderatore lajme. A mo, jo, për aktore jo.
për aktore ju s'më ka thonë kërkosh, publikut ka në marrë verë që jam të lujtë me një film të metrajit shkurt, ka te, ato, thash... Dhe shumë i njerë, edhe e kam prita shumë mirë. Po, po mirë. Agnes, ti, a ke mëndu në e herë, a ke pas qëllim ose hobi të simi? Valla me të ndrejten si fmi të vogël që shena bokër i kina po dhe qika të bukra në televizor, edhe në këmë më bëjë aktore si që kja. Ama jo, jo, tu rritë nuk është që e komenu në njëherë seriosisht këto, edhe të dojë që në fmija ma i vogële, ata krejtë ma kam bo artista, atetes, artisti, adoje, sa pëdën gjithë, ama jo, diqka është tu rritë anje jetë akoje tjera, drejtime tjera për fakultet, për sane, edhe rrasësht spontanisht ka ndodhë kjo edhe, ja ku jemi tash. Rita, që është po të hecë? Edhe Rita, mirë, jënë mësu tash krejtë më në po të tregimet një qikë ma urtë, ma këty në heshet, e të Rita pak dimenzion ma ndryshe, amo dhe të Rita më përgjësi ju pritë mirë. Pse emri në Rita, ke përgjithë ty? Po, nuk i di një emër ma të letë, ma letë me përdorë një emër pak ma qikave të reja, e dhe hajë thash Rita, këta më thanë me Retina, me Rashtë, thash, o jo, bre se krejtë shroqët i mija ka nëmë Retina Valentina. Edhe, përgjën vitën më mirë të Rita, apo këtë profesion të ashtë do më thonë të rritës, që shije si personaj rritë, apo merë me vitë edhe gjatë ditës kështë kur përshkën, se të ashtë thejkë si pak më ndryshë. Pak po ka njëherë pezo vetën të folë të fjallë si Rita, ta një pëllëm hejmërë, fjallës e nuk jetë që është. Edhe, marës kur përshkën jam me gjyru, për janë i sej, sot nuk jetë. A për janis me shami e të full të rita? Po, para me në. Ani kombinemi mirë se tash. Ti dimension e krejnë dyrështë veç mirë. Shumë kontrast. Thuar të rëgëm, kur i ke fillu epizodin e parë që ke qenë të regjime, cilat janë konë komentet e njerëzve, i ke priq ato komente, ka pos komente negative që të kam bu pak mundiku ty? Për fatë mirë, në është ta për me konë, në sot që të ku jam, komente negative në qatë epizodën e parë, së të mos, nuk këmë të marë. Jënë konë shumë pozitive dhe konë rulli këgja i mirë, në është ta dhe edhe në udallin pa i aktrimi sarandës, që me thonë. Po, jo, e kam prish shumë mirë, edhe së të mos familjartë, edhe në kam pas komente shumë të mirë. Nuk di që këmë marë e komente negative, bile së të mos për rullin e parë. Agnes, për ty, ka posë ose ndikohesh prej komenteve negative, se gjithë mund këmë e dollë një, që këmë e të aprilë një komend, po, në fillimet e tua, në më thonë epizodin e parë, jekon të dosma, dhe të dosma. Po, të dosma, dosma që a kina njësë mi gjyru ma herët, po realisht në skenin a dollë me besën për i tregimev, se dosma ka metë edhe pjesa e dosmës të amën më gjyru verës, të besa... Kështë ka po krejtjën konë të kojë, dhe më thonë nuk onë shumë emocionusme, edhe nuk ka pos, si dhe mës të besa, heqe që komentet këqia, edhe krejtë që më kam po, krejtë familjar, krejtë më ka thirë shumë mire që është dite anë e kënej, edhe onë e këm kojë dve që të së okonë që ashtë roli, ama kështë më përgjësi nuk është për që mirë na me komente heqë, me thonë drejtën kur menë, nuk më shkonë me këqyrë një komend, me këqyrë që ka ka bëhet. Onë e menej që kërë familja jam e jo nuk e i me mu edhe qëka jam të bojnë edhe në sytë të tynëve, onë nuk jam gabim të bojnë, dhe qëka për pjesë në tjetër heç nuk e kam problem. Komentet e familjes se atë janë konë, kështë ka prit ma me gëzim të ju? Valla, bobe, mame, dhe në si prind, ata jenë, veç ata jenë atë që dojnë me të po ma mirë se vetja, ata jenë konë shumë të ljumë tërë, ata në faktë më kanë motivu shka përvëje pëse jo abedin, del dhe qëka, edhe mu travloja ju kuptohet, familje angusht së dëmës, edhe ata tjerë në përgjësimi gjallojt, të ka dojt, ane krejt jënë konë... Komente pozitive. Komente pozitive. A konë dë një rëllësar që e ke marë edhe ke thonë që ho s'moj me bo, ose është pak i fështirë me bo në qaj personash, dojherë, ose ki për momentin e personash që s'kishe mujtë me bo, e me ndonë që s'kishe mujtë me bo? Jo, dhe i sot s'kum pas nëj rëllë që i kum thonë që tasë të në bëj. Vetëm janë në shtatë që kam ka ardhë pak rënë me bo, u konë pjesa e epizodës të parë, dëmëtonë të pjesa e asoj sërbës, për drejsa e të regonë djallit historinë se nuk është djall sërbë, është djall shqiptarë, dhe kum pas me bo atë pjakën pak paradejkës. Sa dënë që janë në shtatë u kum pak ma e fështirë,
Se edhe, me emocionin. Po, emocionin me, me qitë mpa, po jo, nuk ka, deri sot jo. Deri sot s'ka ndodhur. Agnes, ty? Valla me thonë drejten, jo, s'është që, aden këm pos në rol matë fështirë, se që këm thonë që ta s'pe bëj. Njëherë isha pak, nuk isha qef me i pos burat shumë të vjetër. Po tani edhe ata e këm bos se këm pos në i farë probleme, bëden pjesa aktrimit, i këm bo krejtë, hajtë dhe që ta pe bëjnë së ja u frishe, del ku del. Thorë të je edhe nën e katër fëmijëve, të regom, a ke po ndë njërin prej tyre që ka pëlqim për aktrim, ose i shkom pak aktrimi, e dënë me një rrugën tone? Po, dhe nënë, vajzën e kam nën vjetë gjysmë, edhe zakonisht kur të pysin që ka ke më bo kur të rritësh, a e thëtë po, ka më bo aktorës i mami. Edhe po, e kom vrejt që se ta shtip në përshkolla, po maj aktivitetet ndryshme, programet ndryshme, edhe pesho që të në kuon është e angazhu me skallën në i program, pa marë pjesa e në i edhe pja shkrujt ashti vetë në i qysh po dënë aje me posë rolin, edhe po vazhdojnë. Nuk i thëm, ju për kur gjë që jam diçka keq one për momentin, po besa që është këgja eronë. Është këgjaron edhe, po të ashtë dije se aktori, pa më parasysh, a është këngëtora që ka është, ma nuk ka privatësi. E mu që ke pak po më pengën. Po të pengën? Pak po më pengën. Ku e ke vrejt që po të pengën privatësia? Po, zakonisht kur delë për shkamull në qytet, ose ulesh për pi një kafe, unë isha të pi kafe me shoqen, kur pi një mrapa, një burë dhe një gru, o, që kje marecit. Adëm, është aja që, kënë jarë për shamëll, e ki një muhabet, ose e ki një shëqni, e ki një rrët që i ullën, ose e jetu hecë, dhe donë, mu shprejnë është alirë shumë, dë vjena e keshmja me qef, po, të pak do është më stejpë, adëm, se është pak e... Pak e nënë. është pak përgjësia. Përgjësia. Atë ka ndodhë ty, Agnes? Të në kohen, sa herë të delsh, në del me shëshni, në del me familje, del me kënë delsh, gjithë ko me kënë dikush që ose ko më këthi me të këqyrë që shto, se të jetë shkollëve i cëjtës, këthit, a dinë me asë shikime që ta për një dika. Ama pak është problem, për do të pak me, në gjithim natyrë ma e qëllë, ma alakat, e tash sa herë dalë mami, met me veti se tash krejt njohen. Për do në pak të pjesë e kuzhinës, jeni të mira në kuzhinë? Po, në kuzhinë po, edhe pse, dorën zamër, nuk jem shumë ko, shumë ko, për mi u kushtu kuzhinës, se kuzhina e ka edhe atë maneneve, po, kur të du me përgadit, të kam kohën, jam fortë mirë, kështu që... Në cilat jem e mirë në brumëna, në gjela? Në brumënat, që a kopë me brumëna, kështë thonë veç fli, për fli se e pjidurë në kërkujna. A, oke, ma të mirën. Për specialitete, po, se pitet e këtu nuk është fortë që... Që kujnë për dure? Ju, vë, ju. Kështë ka mësu për fli, për gjela këtu? Për fli, më ka mësu mami, për gjela të më ka mësu mami, po zakonisht edhe vetë, kam qëtë me eksperimentu me ushqim. Ta shë e qëtë flinë, mami ma mirë, atë e ma mirë? Pa i deri sot, kom tonë si kur mami që i bënë ushqimet, si të krejve që shna doke në ushqimet e mami të janë pazavënsushme, edhe unë e kom thonë. Po që ta së fundëmi, e bona një fli ati e në katonë edhe i thira prind, edhe po bënë mami. E, në fakt, babi tha, vëllet ta dhej që ta shta kom thonë që me flit nusës tem, tha nuk kopave që ta shta sora e kalëj. Me flit që të tamë, e ke kalu. Që to e bëjë për në me. A ka posë një recetë që e ke mësu kur je shku të burë, e se ke ditë? Po, ka posë shumë receta, më ka mësu vjera, më ka mësu kunata, unë i martu pak e rejë edhe, kështu që këm posë ku më mësu dhe këm posë nevoj më mësu, kështu që po. Baklavën? Jo, njëherë këm qitë me kunatën edhe këm thamo, nuk të në tëjë se shkëj dhumi, hoqë shkëj, ja, më të shtë, jes. E kështë të bu një hurë? Jo, nuk në boni kërkurë, që që kesh me kurnatën, me motrën e burrit, edhe do më thonë ka burri pëllë, e kërina mami povëlla, atë qëkimin e mami, qysh, je bo nuse, s'ko të një baklavë me bo, është aje, po, zakonisht mami ma bjen baklavën gjithë, e qëtë për veti, po, më bjen edhe, ma qëtë. Agnes, ti, ka kuzhina?
Dhe sa në matë leta, me i bodi. Mos me metë undë. Mos me metë undë të ju. Asë që ata në shpe nuk i le undë, me brumra se kom i denë heqë. Amo heqë, amo nësi specialiteti kam torte. Dhe me thonë, krejtë ku shanë torte të mija, dhe me thonë është krejtë të më lipin, që edhe sare si karo me brumë. Bajromi në paske posë të, dhe me thonë. Po, po, atë dhe më bëllësirat ato gjëthën në shpe dhe ma vogla dhe hajtë se te, dhe jem su krejtë mi bo. Bile shumë shpesh që i ka të ogjës vinë me marë e cita që shke bo që atë torte në përbajram të bojna për këtë bajram na. A pi kalzëna? Ja, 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 kalzëna. Edhe me kun, diçka që nuk din me bo, thëmë hajtë se po vipja u qesënë. Cilin e bënë mas mirë që i prejnë bëllësirav? Valla krejtë. Së po di. Kitë preferume të përvejte? Torten me karota, e kënë specialitete që asë shumë shpejt, edhe krejtë e dojnë shumë. Kisha thonë torten me karota, po edhe që skejka të se dyqka torte tjera me pudinka me qabëdjen, edhe ato i bëjnë mirë, kështë që... Te ke zgjedhë, mos nga bosha arkitekturën me studiu? Kind of, interiërin. Po, interiërin. Pse? Aktore? Interiërin? E ke posë qef gjithë? Po, mu merë më arkitekturën edhe me degën interiërit është për ndoj, po të në kohën e gjithë e këm po vetën të e bo qatë sen, e këm po që kam ideja, kam stil për me për qatë punë, ajo gjithështë ajo pjesa e brendshme, jam ja që e rujdi që shveç për vetë, alo, ama momentalisht nuk jem të umirë kur gjo me ta, e që ajo është kam vronë kështë brenda meje, pëmënaj, bachelorin e këm përfundu, edhe masterin thash, hajtë të bëj një vjetë pa usë, thash mirë na menaj praktikë ose dyqka, edhe e zuna në zgjo dhe si jem të umirë me të. Spo kikua, thjeshtë nuk je gotë mjanis, hajo, me pushu pak. Pi bëj kejtësa në tjera të dhënë, hajtë dhe najdet. Hajtë dhe najdet. E qa jë shumë keqë, po dëna, dëna mjanis edhe aty më u fokusu se ajo është unë e dyqish. Dëna me umirë me të dhe kësë mend shtator me vazhdo edhe me master edhe me dojlë diqka. Cila kishë në qenë? Prej te e do më dhënë, është ndërtesa ma e bukur që është ndërtu, që e ke po me sytë, dhe ke dhënë që kjo është okej, me qëtë profesion që e ki. Tu mësu të studiu, tu po më ka bo një sy ma kritik, me po që në Kosovë si arkitektur nuk jena kërgjohet, keq me dhënë, po nuk është diqka. A më në venet e tjera që i kam vizitu, qytetet ma të vjetra krejtjën kënë shumë, që atu ke po arkitektur të amën, ju si kur të na bënin dhe ndërtesa ka troqë që t'jau dëdritare dhe kërgjë heq. Ama kështë si ven Pragën, Praga ven maj vjetër e kom po arkitekturën atë, dhe adin që atu kësha shku me jetu vish mi knoqë sytë prej ndërtesave të bukre. Do në pak të rjetën sociale, se sot do mi ju shpalos kështë krej, kapak. Sa rrjetet sociale, sa i përdorë, në cilën rrën ma shumë? Paj, rrjetet sociale nuk është që i përdori atë shumë, për nuk thamë që si përdori heqë. Më rrinë të natë ka pak. Përveç TikTokën, që ta është që më ka desh me të jetë për biznes, ato se këm pas. Jo, së këm pas. Bile halë o mirë se këm su. Facebook, Instagram, po. A po dhe me postu në TikTok? Po, ja këm nisë. Po, me mëndime Mendimin e djallit, mendimin e djallit. Edhe video djallit ja ka njësë me mi bo për biznesa dhe ato se unë e ju. Tash edhe dvynë për biznes? Dorën zamër nuk e këm posë asë në plan. Po erë një nona e shoqës qikës që ishe eftu me në hapjet lokalit edhe po më thëta i ke hapta rritet socialit, ato ma heret me bo komincë unë e një. Thash po, thash Facebook edhe Instagram. Lejta, të sështë aja kërgjë, TikTokin, tha dhejtë, tha shë aji të buaj gajë, tha jo, tha TikTokun, okej, edhe që aja fjallë e mora qilën jo, po nuk është fort mirë. Instagram, Facebook, cilën ma shumë ki komunikim me njerës? Facebook, se zakonisht ato bojnë me dhe i ripostojmë, dhe më do në postimet e tregimeve dhe ato përna njoj njerës pak ma shumë. Instagramin e kam pak ma... Ma safe, ma privat. Agnes, për ty? Unë e TikTok nuk kam heqë, dhe kur një temë TikTok-u nuk o konë instalu në telefon temën. Asni herë. A me në që kemi instalu? Heqë, asë të instalu nuk e konë posë kur në telefon, asë telefonin tjetër, asë këto aktual, edhe jëmë shumë proud me vetën që nuk e konë bo.
Instagramin e kam privat, kam veç familjarët edhe shoqnin. Facebook, as Facebookun se kom pasi din, as qysh përdoret, se as e plake më dhe ke vetja. Po të ardhë këto televizion dësh me bo se të lypi njerë sa ne knej mu ka dasht me hop Facebookun për shkakt të tregimeve. Edhe Snap, ok, si nga tri që rina ma shumë, po Facebookun për tregime, TikTokun heq. Në Viber me ka njën e për grupe, e vesh me tregime, normalisht. O, më sunë vetë. Shumë, sigur një ashtat grupe i ka. A një grupë me teze, një grupë me holla, një grupë me shkatë migjës. Unë i ka, o, më faqë. Grupin e klasës djallit, grupin e klasës qikës, grupin e kopshtit bineqve, grupi të regjime, dhe ishtë ashtë më ka në dhe në grup DTV-s, edhe u ka në grupi që ku më dalë ma zërë për aty, bile ku më nejtë halon, dheri sa u bëbëllë mo, edhe ka tezev, halav, dëshmu që pak ma për qefi, edhe një për besë e kam, mëj me të dëshmu që kam bijat e sarës. Bijat e sarës? Po, do me tonë e kam vish me mutrat burit, po. Vish me mutrat burit? Burit, po, kunatët. Amon bijat e sarës. Kunatët e tua? Dë vlaznive? Po, dë vlaznive, po, edhe me dë vlaznive kam një. E kini mardoni e shumë mirë me tu? Shumë. Une, nështa jam njëri për me, shumë e hopne dhe jam e shështushme. Kështë që dheri sëtë s'kom posë kur probleme asë një njëri për nëj, adin për nëj pjole që kështë. Të leroj shumë, nështë ala që kje u konë aj qelë si që unë bënë me konë mirë me krejtë. Mirë me krejtë. Pse ki pik dopt fejsen e ditlindjeve, ke thonë? Po, gjithë muni këm dosh ditlindjet, gjithë këm muni më konë aj qika që... Organizant. Këm kajtë në ditën e ditindjes tem, se më ka qëllu gjithë më bërë në korek, kuha e pushime. Kërë më kërë në shkull, unës atërët ti s'ke pas telefon, s'ke pas qysh me komuniku me shëqnimi, mi ju thonë hajde se së dhe kam ditindjen, veç kushta ka majtë në men, dikush ka harru, dikush ka qëllu në për pushime, edhe është që shpesh harjo, po shumicën e rastëv, unë jem kona e që s'kom festu ditindje, edhe vlod, të madhë, se do mësë, i këmë mërë që të mund gjakëmi sa ju konë aj njeri që fumi i shpiz që fejsat e në ditlindje si ka pos. Njovë ditlindje ka festuar. Po, jo me shoqni, jo me shpiz, jo me familjar. Po, tani kër i këmë bëfë mi, në këmë thonë, unë ditlindjet nuk i lo. Edhe e për shta kjo për dhe lëkollin, për ditlindje ma shumë. Po, për ditlindje, nuk është edhe krejt për ditlindje, se mund me arre dhe, kush nuk ka ditlindje, mund me arre veç për qef, me bo qef, mi kry që ato shërbije me qaj. Po, ideja u ka njës prej qasoj. Po, prej ditlindjes. Kun pas idejnë, me të regu drejten e u ka në vështë si idejnë, se unë para pandemis jë marrë me dekore. Kun pas online dekore, dasë ma ditlindje, qështë. Edhe ku më pasë si në plan me pasë vishë lokal edhe dekore. Do më vishë festën e ditinjët, vishë torta ku prejet. Po ndërko, tu po, edhe u bo pak ma gjënë. Ma gjënë. Agnes, cila ka qenë ditinja më interesant ose më veçan që te e mon mend? U konë ditlindja 16 dhe 18, Sweet 16, se këm pas një tur të shumë të madhe me unicorn. Që ato e moj menë që u pata gëzu shumë. Edhe 18, kër i kom bo e kom pas një pool party ashtë, edhe bëden më ka dok vetja që më rri që më të e bunomin, që ajo u konë në kështu ma favorite. Edhe zakonisht ditlindjet i kom festu kër i kom pas një pa të mi, tash ata kanë më shku me jetu jashtë, dhe zakonisht nuk i bjanë me kun këtë për ditlindjet tam, tash mu ka i ka i qefi ditlindjes mon nuk më do këtë na i sen interesant. A je holla teze? Jam teze. Teze, okej. Qysh një është si teze? Qysh ndjenë më bo teze? Êshtë ndjenja, nuk i di qysh është më bo nëndë, veç është ndjenja ma e mirë më botë. Unë e hitës mëj me najtë pa një pa të mi. Edhe shumë shpeshën bjanë me shku të motrat 4-5 dit, 5-6 dit, me najtë atje, veç për shkak të fmive. Ajo ma bënd të i për vjenë, për të hiq me musë për me, ojlam se i morë për vjenë. I morë për fmi. Edhe një abeja sa i se hajtë se ti se dinë që ashtë me konteze. A je i përson i dhuratave? Apo ki qëftë ma shumë e të blia mi u bli? Une në shpe, kërë e këmë ditlindje nëse diplomimi, nëse krejtë, ja bëj babi një dhurat, mami një dhurat, lo një dhurat, motra një dhurat, krejtë ka një dhurat vetë, jo krejtë shpia me ma po një dhurat mu. E ata e din që krejtë do të me mbledi qka vetë,
Amo edhe unë e kërë e kanë ditlindjen, ju blej, amo ma shumë këm qef, mi ju jabë dhe rota kërë se kanë ditlindjen, adin kërë se prejtë vishë me po dhe qëka të bukur, mi thonë, që mam ta këm blej qëta për të pëlqenë, ose që babë, ose vlohët, se tash mutra që është atje. Dhe rota me veçanë që e ke marë edhe e ke dhonë? Nipat. Nuk pëdi, nuk pëdi. Na i sen simbolike që... Zakonisht shkojnë simboliket, ma shumë të. Po, diçka që talen një kujtem, shëshnia ose diçka bëden, një kam të shoqe që ka shku tash me tu jashtë edhe ato, edhe adin para se me shku që shtilojnë dhe kujtimet voglat bukra që me ta kujtuat, adin atë friendshipin që e kena, që ato po. E dhurat që i kom bëtë dykojnë a ma speciale, s'pë di friendve në i sen. A je o personi fotografive që kështë me dollë foto, me bo foto? Jam kohën ma heret ma shëm, e që tasht ma jo, më ka edhin të në kohën para kamerave, dhe që ka tasht mos pëm doko të interesant mos. Kurqë, farte, je personi fotografive, me majtë kujtimet fotografive? Po. Nështëta arkiva jam është sa këtë juve që të fotografive dhe zakonisht kur bom me shoqe edhe kur tojna, o, ake, atë din kur kena kona të herë e kështë edhe njona për shoqev, thëtë, pritë, që sarën, që ashe qenë telefonin edhe i gjenë fotografit. I bërë vogla me lifa djonal. Po, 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 kam shumë foto dhe kam që shumë. Cile ka qenë fotografia ma me domethonje që e ke bo? Fotografia ma me domethonje që e kom bo, qërët ashtë të flasim në realitetin, është kur t'i esh me prend, i me familjarë të ngusht. Tashtë nuk do më thomë se i mbu nane, e ku mbu familjen tem, ata nuk i, edhe mi janë ashkalu, po fotografia jam që e du mas forti, është dita kur jam marrë me binesh në shpe. Me binesh? Po, e kam atë fotografi, me le ku më rritë këgjatë më dhe se qatë fotografi e du fort. Dhe... është një parë emocioni. Sa ka qene është sfiduse për ty me konë me binaqë, ose a ke menur në herë që kemë bënë nane dy binaqëve? Nuk e di, unë kur jem rritë, nuk është që më kujtohet në herë që kom thonë, në dëmë shamull, unë e ka me bo binaqë, ose kështu, po kërë më ka në tregu, dajtë doktore që kam binaqë, e di që një qike dojës ka thonë, tha, kërë nga konë matë vogla, kërë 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 folë, sa fëmi kërë që fëmi bojë, që kërë më bojë kërë të rritë me sene, ta gjitha ke thonë, ju boni sa dërë fëmi, a binesh lem një mu. Po që mu nuk këmë kujtohet. Që nuk e mënë, me. Jo, mu nuk këmë kujtohet, po jo, ma se jëmë rritë, më bojë, jo. Unë gjithja bëjësore, si shola, këmë fatin të në me bo binetë, se shumë këmë qëmë. Ki qëmë binetë? Djem, a, qika? Unë gjithë në kokën të amë, këmë thoni shola, i bëjë tre djemi di qika. U, ma shola, këmë qëmë një shumë. Mami, ma pënë, ti halo vetën zdenë me këqyre, kimi këqyre gjitha të fmi. Po, nuk i dija, e veqë është dëshira, e së është ndorë të amë. Po, përmenë të unë kuan mami, cilë është raporti jëtë? Oh, mamin, veqë e këm mame, këm best friend, unë e pa mamin së moj heqë e qëqë, mame të dojtë me shku, e vëden, unë e mrena ditës një pesar e thire, qa po bëni, qa po bëni, po vetë sa falem, po e mamës për më rrjet për ti, krejt e këm një connection ama me mamin për një me e këm best friend ashtu edhe, as një sen nuk e bëj pa e kalzu me mamin, as heqë kur gjon jetën tam nuk do të pa diskutu njëherë me mamin. A gjelëzojnë mutra të lëzni atje? Raportin të në mamin? Ata gjelëzojnë gjithë, ata dhe pse përnë mundu në shumë gjelëzojnë, ju këto apelani ma shumë me dojkë, soj s'pja preshni, veç këto e kini ngu, këjna kojna mursojnë, as na kini ngu. Tja, po përnë kështu. Ja, gjithë, është, unë e krejt në pjesë të jetës ta me ku do që jam gjithë jam fëmijam. A din jam fëmijam a i vogël, edhe ta është në krejt jam su me moj që është të para durve, e ata, ja, bë ju ven që me thonë shëqër që ty po të ngojnë s'pët nalin për kur gjoj, e po thonë pëse peleni. Sarë, të këte fëmijit, apo kanë gjelëzi, jo përdonë se ti mas qikave bënë ekstrem shumë. Ne, se binesë haloja në dvogël, po djali po. A, ti Onidën, vish ma bënë, Onida, që ka përthu se ka thonë ti momi së thëtë po? Po, jo, nuk është ajo që... Shpesher ka në rosti, kur e ka thirë Onida, sërën për mi tonë për me dalë me lu ullësi. E ka si loj avokati. Tregona në gjallin që ka ndodhë, sërë? Nështëta ka shumë herë, për cëllë i ki pjallën, po një në pauzë që e më kanë, edhe...
Thash të dojke Olsi me dal me lujt me shok, edhe unë thash jo, thash dhej sa të vion për punës si jo. Jo. Edhe kur, po më thiron Ida mas nej, tha mam, tha, lutëm, tha leje, tha se unë tha rrita dhe vetë, nuk është ta problem, tha leje, tha se unë këtu tha jo. Edhe përgjigja? Po, okej. Okay. A, ne hajtë. Okay. Thorë, cilat janë regula që i kinë shpe për fëmit? Thonë, a kini regulore që do të ta mi u përmbajtë? I vetëmi sen, është ta s'po du se ka, se cila shpi, ka ato reglat e vete, ato ti që shmënuesh me pas atë autoritetin mbi fëmit. I vetëmi sen që shumë më pengën dhe bashkë mra me pata laf, ishëm dikun rreth orës 10 të pi kafe, ishë një nan me këllic. Edhe në gjoja që është strikte të onë, është 8 e gjysë, maksimumi më pa me fëmi rrugës. E shaj vetën edhe më duke se këtë më këshyren edhe më shajnë, kërë më shojnë me fëmi rrugës në 8 ora, në 8 e gjysë, e aqë ma pak në për kafe ose dikon. Edhe, kur ka muhabet e të rritunve. Nuk ka shansë fëmija mi me netë ato, kur ka shëqni, i ke musafirë në ashtë në shpejë ose dikon, me kanë prezent fëmija. Fëmija mi, të ashtë tjetër kush, letë bënë që ka donë, është puna e tyne, po amate, one, jo, qëtë dy sene janë, ndalush me kështo rëpsisht. Ka fillu që i ka me ta kop dorën që shtojnë me të një mu, po mërët me të një mu, tash me studio, po mërët me punë shpisë, se shë që jemi angazhime? Valaj Albert, edhe pa pakon studio, pakon krejt, fëmini këm pas gjithmonë edhe në dhumat e ty nësë ja këm prejkë. O kona e pjesa që dësh me hi pak ma general shpisë sane, po i këmë su prej fillimi që shtratin e tyne me pas që të mund pasër, raftin e libra, kështu që, po, një mojnë edhe, besa djallim një ma më shumë se qika. Qika në këmë gazdru pak. Astrat, astrat. Ullësin e kam dorë djathtë, ullësin definitivisht. Sa i kushton i rëndësi veshëve, Agnes? Je tip që ki qef më kanë kombinim krejt kështu? Kombinim, po, une në veshët mi atë veshë nëse i kam patikat e mira dhe patikat që nuk i kam kërkush jetë, jam okej, për tesha nuk është që kam fërt problem, edhe gjithë kam qafë në veshën teme me ko një njërë për të kaltë se gjallë, për të se diqka që adin me qku syjnë që atë e abedin, a kështu përgjësi jo, edhe fakulteti ka ndiku shumë në këtë idejnë e ndrimit stilit veshës tem, ka posko gjani fardorit mirë që atë, a më kështëm përgjësi nëse veç patika të këmë njëra për pjesën tjetër se këmë fërë problem. Sartim? Mënu në Albert, për para e mënu shumë, për para këgja shumë edhe jem kanë shumë edhe në mas blerjes të ishaf, edhe nëse ka orë dikosh që se zakonesht që në vinë shocat për jashtit, që shka pa i nalu, ka në pamoqme. Po, kapuqat, kapuqat i kam picked up, kapuqat i kam picked up, edhe ta është ndodhë shpesh herë, kom nevoj me do në bledi shka, po këthejna me të ishat fëmive në shpe. One, kësha da shumë e zgjatë, po minutashin veç e dim, ju falendroj shumë që kini gjithë ko me artë, edhe me shpallos pak edhe për jetë tuje. Disa që nuk e kanë ditë, ju për rritin, para se me shku e kemi pjesën e gjishtrenja, që me i lanë shenë të gjishtën që i një kanë të onë, që nëse unë vinë muna e herë, për shumë. Me falsifiku... Me falsifiku. Ta i tashtë në kamit, në i sanë më shumë, ove. Sërë, cilë në gjyre preferë më shumë? Une, të gjelbërtën? Gjelbërtën? Ose të zezën? Qështë? Okej, së është përë. Sepse sot albi unë në sështë, se zakonisht më ndimon me këtu hapgjët e në gjyrave. Pse gjelbërtën, sërë, e ki kështu preferinës? Nuk e di, unë pëlqenë, është ta pse është në gjyre pranverës, janë i sa dhe në ajo gjallënia. Ajo jeta, dhe që pranvera kërë jetë. Se di pse, po... Të portokallë të paskallën. Asë nuk është, asë nuk o hopë. Ta më për mu. Po, edhe me në shumë, me njëherë, po. Te a bune sefte. Gjithë dëna me posë gjithë ka që unë e para. Qërë në? Që të kishtë? Ki përgjithë i kështu njërat e matë dhezë da të themi në qafa. Që është? Ta pastroj që ta edhe tani e bëjë. Sërë, të është i honja fillon me punë? Po.
e hona detë premten me lokal, me sanatmijat. E keni plan me shku jashtë vendit, ose me ardi kusht, ashtë është edhe të themi si sezon, jam ardi me shku një onën. Po, kësmet ka e martja besaj me unë të pak me shku me vizitu vlaznin me premte dhe me fmit, edhe mas temi këtë realitetit. Agnes? A, si të kryo që kërë e gjestre me 17-ën, kryen me 18-ën të një pa. Unë ju falenderoj edhe njerë shumë që keni qenë pjesë e jamja, edhe shpesoj që kemi u taku edhe hera tjera. Shumë falimderit për ftesën. Falimderit shumë edhe prej te, jemi knaqe. Edhe unë bashkë me juve, si gjithmonë.